Egli dhe Gjesti kapen mat në një moment të afërt pas finales. Spektakli mund të ketë përfunduar, por drama dhe kurioziteti rreth banorëve të Big Brother VIP Albania 4 vazhdon edhe jashtë shtëpisë. Këtë herë në qendër të vëmendjes janë dy nga figurat më të komentuara të këtij edicioni. Fituesi Gjesti dhe Egli, një prej banoreve që krijoi shumë diskutim gjatë qëndrimit të saj. Në një foto të postuar nga gazetarja Elona Duro, dyshja shihen shumë pranë njëri-tjetrit në ambientet e after party që po zhvillohet pas finales. Ndërsa kamerat e spektaklit janë fikur, kamerat e vëmendjes publike nuk humbasin asnjë lëvizje. Dhe kjo foto e tyre së bashku ka ndezur rrjetin. Gazetarja Duro, në stilin e saj karakteristik thumbues, ka shkruar: "Ja ku i keni, se më çmendet." Një koment që vetëm sa shton kuriozitetin për natyrën e raportit mes Eglit dhe Gjestit. Ishte një bisedë sqaruese, një moment afrimiteti, apo thjesht një takim mes dy njerëzve që kanë kaluar një rrugëtim të fortë së bashku? Një gjë është e sigurt. Ndjekësit e Big Brother VIP nuk humbasin asgjë. Tani që loja ka mbaruar, po fillon loja e vërtetë jashtë shtëpisë.